Jemi gati. Përshëndetje të gjithëve. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka depozituar dhe ka aprovuar sot përmes Këshillit të Ministrave një sër projekt vendimesh, kryesisht për sa I përket shpronësimeve në zonat ndryshme të vendit, të cilat iniciojnë apo shtyjnë përpara projekte të rëndësishme si zhvillimit urban ashtu dhe të infrastrukturës. Në ndërkohë do ndalesha në dy projekt vendime të rëndësishme, të cilat prekin transportin, është projekt vendimi për disa ndryshime dhe shtesa të vendimit Këshillit të Ministrave numër 88 datë 8/2/2017 për përcaktimin e rregullave për prodhimin, shpërndarjen dhe pajisjen e udhëtarëve me bileta transportit rrugor. Iniciohet me qëllim plotësimin e kuadrit ligjor për implementimin e sistemit e-transport, pra biletat elektronike, sa I takon pjesës së biletimit. Ndryshimet përkatëse janë në përputhje me kushtet dhe procedurat e përcaktuara në ligjin 8308 për transportet rrugore, I ndryshuar si dhe ligjin 87/2019 për faturën dhe sistemin e monitorimit të qarkullimit të ndryshuar I cilin ndër të tjera parashikon rregullat, kriteret dhe procedurën lidhur me lëshimin e faturave elektronike. Ky projekt ligj sjell disa risi të rëndësishme. Hiqen biletat në format të parashtypur për transportin ndër qytetas. Prerja e biletave do të bëhet nëpërmjet sistemit elektronik të fiskalizuar e-transport online ose nëpërmjet pajisjeve të fiskalizuara. Prerja e biletave bëhet nga agjensitë në mjete, autobus ose kudo tjetër. Dhe në ndërkohë, platforma elektronike garanton ciklin e plot të prerjes së biletave, shtohen elementet e faturës së fiskalizuar dhe barkodin e sigurisë në formatin e biletës së transportit ndër qytetas. Biletat në format letër ose elektronik në transportin ndër qytetas do të gjenerohen nga platforma elektronike. E drejta për administrimin e biletave dhe sistemin e biletimit elektronik kalon nga Ministria Përgjithëse për Transportin Rrugor në autoritetin kompetent të licencimit sipas fushave përkatëse. Ndërkohë që projekt vendimi I dytë është ai dhe më I rëndësishëm, I cili prek të gjithë qytetarët shqiptarë të cilët përdorin transportin urban, dhe bëhet fjalë për projekt vendimin për përcaktimin e procedurave të dokumentacionit dhe të masës së kompensimit për shoqëritë e linjave të transportit qytetas, rreth qytetas dhe ndër qytetas, pjesë e paketës antikriz, I cili vjen si bashkëpropozim I Ministrit të Infrastrukturës dhe të Ministrit të Financave në kuadër të paketës antikriz. Si që ju e dini, çmimi naftës ka një rritje të ndjeshme, ashtu si që ne po e manajojmë edhe në përmjet bordit transparencës përsa I përket qytetarve, qeveria ka vendosur që pjesë të paketës rezistencës të bëj edhe kompensimin me 100 lek për liter për çdo subjekt I cili ofron transport urban ndër qytetas. Kështu që sot përmes këtij projektakti ne I kemi dhënë rrugë hapjes të mënyrës së kalkulimit që do të bëhet nga të gjitha njësitë të cilat janë përfshira në këtë proces për të nisur menjëherë kompensimin për 3 muaj të transportit urban, I cili parashikon pra harxhimet në naftë që do të që janë shpenzuar gjatë muajit mars, do të shpenzohen gjatë muajit prill dhe aty maj. Duhet keni parasysh që shifrat përsa I përket përdorimit të transportit urban janë të rëndësishme, nuk duhet haruar se 98% e transportit në Republikën e Shqipërisë kryhet përmes rrugëve. Qeveria shqiptare përmes kësaj pakete po mundohet që të ruaj çmimin e biletës, pra ne nuk do t'i lejojmë të gjithë subjektet që të kenë ndryshim në çmimin e biletës apo rritje të saj, duke qenë se ata do të kompensohen me 100 lek për litër të naftës. Por këto janë thjesht masat afatshkurtra që ne kemi marrë në kuadër të kësaj pakete rezistence, por jemi duke punuar edhe për zgjidhje afatgjata, siç është përmirësimi I flotës apo mbështetja e këtyre subjekteve për të pasur një flotë të re, një flotë hibride apo flotë edhe elektrike, pra duke lënë me një anë përdorimin e naftës dhe duke e kthyer kështu jo vetëm një flotë miqësore për ambientin, por edhe kushte cilësore shumë të mira, duke nxitur qytetarët që të përdorin sa më shumë transportin urban dhe sa më pak përdorimin e automjeteve private. Këto janë dy aktet më të rëndësishme që janë kaluar sot, ndërkohë që siç u thash, pjesa tjetër ka të bëjë kryesisht me shpronësimet. Pyetja?
Padunisha Fax News. Zonja Ministre, Kryeministri Rama pak ditë më parë ka thënë se po nis një studim për të diferencuar shqiptarët, diferencim klasor mund ta quajmë, në të pasur dhe të varfër, duke qenë se ata që janë më të pasur do paguajnë më shtrenjtë çmimin e energjisë elektrike. Ju e keni nisur këtë studim, mbi çfarë kritere po bëhet dhe a mund të na thoni se cilat duhet jetë të ardhurat e familjeve shqiptare që të futen te grupi që do paguajnë më shtrenjtë energji? Faleminderit. Okay. Atëherë, faleminderit për pyetjen, unë do desha ta sqaroja këtë pasi kryeministri nuk e ka thënë tamam të pasur dhe të varfër, pasi përmes sistemit të shpërndarjes, pra përmes OSHE-s, ne nuk i ndajmë dot në të pasur apo në të varfër, dhe për më tepër në Republikën e Shqipërisë nuk është se kemi ndonjë synim që ti klasifikojmë njerëzit, qytetarët, në të pasur apo në të varfër. Kryeministri i referohet përdoruesve me sasi më të mëdha të kilovatorëve. Pra, ky është diferencimi. Ndoshta ata nuk janë më të pasur, por e kanë nevojën më të madhe. Megjithatë, ne jemi në përfundim të një analize të thellë, të një studimi, i cili tregon se cila fash, pra, se sa kilovator i duhen një familje për të pasur një konsum normal, duke përfshirë këtu edhe familje në numër të mëdha apo edhe familje të vogla, por po e bëj për ta bërë sa më të kuptueshme. Pra, për të pasur elektroshtëpiaket, për të pasur një ngroje mesatare, për të pasur të gjitha funksionet e një familje, sepse flasim gjithmonë për fashën e familjarëve, jo për biznesin e vogël. Kemi thënë nga dita e parë që biznesin e vogël do vazhdojmë ta mbrojmë me çmimet që ne kemi pasur nga fillimi, pasi është shumë e rëndësishme për ekonominë, mbështetja e këtij grupi për sa i përket gjithë kontributit ekonomik që kanë në vendin tonë. Ndërkohë, për sa i përket familjarëve, duke pasur një analist mirëfill se cila konsiderohet një sasi mesatare normale, atëherë çdo kilovator mbi këtë sasi do të faturohet me çmimin normal të tregut dhe jo më me subvencionin nga qeveria. Kështu që ajo që ne po bëjmë sot është diferencimi i një fashe, nuk është një sekret, pak a shumë të gjitha analizat na çojnë në fashën rreth 700 kilovator, thjesht për ta ditur, nuk është marrë si vendim, po unë po ju jap, le të themi, një indicie për shkak të analizës që ne po bëjmë këto momente, rreth 700 kilovator konsiderohet një konsum normal për një familje mesatarisht me 4 apo 5 antar. Në ndërkohë që mbi këtë fash, e cila nuk është aprovuar akoma, do të paguhet me çmim më të lartë. Kështu që ne nuk i ndalojmë dot qytetarët që të ndriçojnë nga ç'duket, e kemi kërkuar këtë. Kemi kërkuar të sensibilizojmë duke thënë që nuk ka nevojë që të ndriçohen kopshtet e shtëpive, nuk ka nevojë që të përdoren për konsum jo të nevojshëm, por nga që duket kjo është diçka personale se cili merë vendimin e ti, kështu që ne në është dashur që t'i futem i kësaj analize për t'i ofruar qytetarit me çmim të subvencionuar aqë sa energji klasifikohet si e nevojshme, ndërkohë që pjesa tjetër, pra kush ka dëshirë të përdori më shumë, do duhet ta paguaj me çmim normal. Greta Bullari, MCN. Zonja Ministre, a është në negociata qeveria shqiptare me grupet të huaja, më konkretisht me një konsorcium turk, për të marrë në menaxhim furnizuesin universal të energjisë? Faleminderit. As nuk e kam dëgjuar këtë dhe as nuk do të ndodhi kjo. Ne nuk jemi nga ato qeveri të cilët nxjerrin për privatizim asetet publike, për më tepër një sektor i cili është sektor i klasifikuar si infrastruktur kritike, dhe as i kemi bërë këto bisedime, as nuk është në planet tona dhe as nuk do ndodhi. Rjeti shpërndarjes është një nga pikat kyçe të sistemit elektroenergjetik në Shqipëri. Kemi investuar aty fuqishëm, pasi e kemi gjetur në 2013-ën me 45% humbje dhe sot kemi 20%, dhe plani ynë është të arrim 16%. E kemi gjetur me 56% mbledhje të ardhurave, e kemi çuar 98%. Kështu që një sektor i cili po fuqizohet dhe po lulëzon, nuk ka asnjë shans privatizohet. Privatizimet janë bërë deri në 2013-ën, e kam thënë dhe në parlament para 2 ditësh, se si ata që sot bërtasin dhe na tregojnë me gisht nëse bjerën shi në drin apo jo, kanë privatizuar një pjesë të rëndësishme
të sektorit elektroenergjetik. Pra kanë privatizuar dy hidrocentralet e kaskadës së matit, që është Ulza dhe Shkopeti, dhe dy të Bistricës, Bistrica 1 dhe Bistrica 2. Sistemi elektroenergjetik shqiptar ishte I dizenjuar për të funksionuar si një I tërë, duke I hequr katër komponentë rëndësishëm, katër hidrocentrale, ne jemi sot në këtë mungesë që jemi. Kështu që qeveria Rama as ka privatizuar, as nuk do të privatizoj asetet të rëndësisë veçantë, sidomos infrastrukturë kritike. Tjetër, shumë faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Sot kemi miratuar një sëri vendimesh, të cilat I përkasin përmirësimit të mëtejshëm të aspekteve regulatore në strukturat e kujdesit shëndetësor dhe gjithashtu edhe aspekte që lidhen direkt me mbrojtjen sociale. Dua të filloj me vendimin e parë, që është miratuar sot nga qeveria shqiptare dhe lidhet me përcaktimin e kushteve specifike të licencimit, dokumentacionit shoqërues, afatet e vlefshmërisë dhe procedurat e shqyrtimit për prodhuesit dhe tregtuesit me shumicë të pajisjeve mjekësore në funksion të gjithë aspekteve rregullatore dhe të ligjit për pajisjet mjekësore në Republikën e Shqipërisë, ne aktualisht nxjerrim këtë vendim I cili bën të mundur reduktimin e një seri procedurash burokratike për të gjithë subjektet që ushtrojnë aktivitetin e tyre në tregun e pajisjeve mjekësore e që më parë do duhet që të aplikonin dy herë në vit pranë Ministrisë Shëndetësisë për të marrë këto autorizime, tashmë me këtë akt nënligjor bazuar në ligjin që sapo citova, praktikisht kjo licencë merret e përhershme në qendrën kombëtare të biznesit. Nga ana tjetër, licenca për tregtuesit me shumicë të pajisjeve mjekësore kërkon të plotësohen një seri kushtesh në varësi të klasës së riskut të pajisjeve mjekësore, kushte dhe kritere të cilat janë përcaktuara në këtë vendim qeverie dhe që garanton padyshim sigurinë e shëndetit të jetës qytetarëve pasi bëhet fjalë për një seri pajisjesh mjekësore, qoftë implantueshme, qoftë jo të implantueshme, të cilat pra futen në kategoritë dhe në klasat e riskut që kriteret e cilave pra duhet të përmbushen nga kompanitë prodhuese, tregtuese apo ato që I importojnë. Ajo çfarë është e rëndësishme në këtë projekt vendim është gjithashtu edhe krijimi I një mekanizmi kontrolli periodik që do të realizohet nga agjencia e barnave dhe pajisjeve mjekësore, një agjenci e cila ka në strukturat e saj të gjithë strukturën e inspektimit për sa I përket rrjetit farmaceutik, por gjithashtu edhe të kontrollit të gjithë veprimtarisë, pra duke lidhur nga aspektet e prodhimit deri tek ato të tregtimit të pajisjeve mjekësore. Dy aktet e tjera të qeverisë, të cilat ne sapo I miratuan, kanë të bëjmë me strukturën e barnave të rimbursueshme dhe pajisjeve mjekësore të rimbursueshme. Ju, sikur se e dini, ne çdo vit miratojmë listën e barnave të rimbursueshme, duke u fokusuar jo vetëm tek rritja e alternativave të mjekimit, por gjithashtu edhe duke reflektuar në mënyrë të përvitshme çmimet e reja të barnave, ashtu si kur se kemi bërë edhe në vitet e më parshme, edhe në këtë vit, ne sjellim pra një projekt vendim në këshillën e ministrave, I cili u miratua dhe që ka bërë të mundur të reflektohen çmimet e reja, pra të kemi çmimet e reja për sa I përket të gjithë listës së barnave të rimbursueshme, të gjithë alternativave mjekësore në funksion të trajtimit më të mirë të diagnozave kronike, ashtu sikurse e dini nga gjithë popullata që mbështetet nëpërmjet listës së rimbursimit të barnave janë kategoritë prioritare, por gjithashtu janë dhe të gjithë ata qytetarë të cilët janë të pasiguruar dhe që përfitojnë pra falas alternativat e para dhe alternativat e vetme nga lista e barnave të rimbursueshme, janë më shumë se 1190 alternativa tregtare apo më shumë se 340 principe aktive. Kjo listë nuk ndryshon, pra është e pandryshueshme, ajo që reflektohet në këtë vendim qeverie, është ndryshimi I çmimit që na lejon gjithashtu të kemi dhe një zgjerim të kategorive përfituese, pasi reflektohet një ndryshim
në çmimet e kësaj liste, që do të thotë që kemi një përfitim rreth 2.5 milion dollar, të cilat do të shërbejnë brenda tavanit buxhetor të rimbursimit për të zgjeruar përfitimet e qytetarëve të cilët trajtohen me nga të cilët trajtohen me barna apo terapi mjekimi nga kjo listë. Nga ana tjetër, një tjetër vendim i përket miratimit të paketave të pajisjeve mjekësore të rimbursueshme dhe janë pikërisht çmimet referencë për sa i përket fishave të diabetit që vinë në një vendim pra në funksion të mbulimit dhe rimbursimit të fishave diabetit për fëmijët nga 0-18 vjeç dhe për të rinj pra nga 18 deri në 25 vjeç. Është një vendim që ne kemi disa vite që e kemi marrë në funksion të mbulimit të edhe me rimbursim të pajisjeve mjekësore për kategorinë e fëmijëve dhe të rinjve deri në 25 vjeç, ndërkohë që nëpërmjet këtij vendimi krijohet referenca bazë, pra referenca e re e çmimit për listën e fishave të diabetit, ku janë 11 alternativa të cilat miratohen duke vendosur pra dhe çmimin e rimbursimit bazë apo ati që financohet 100% nga shteti. Ndërsa përsa i përket vendimit tjetër që ne morëm dhe që i përket aspekteve të gjithë sistemit të mbrojtjes sociale, ne kemi miratuar sot në funksion edhe të ligjit për statusin e punonjësit social, përcaktimin e procedurave, kritereve, afateve për ndjekjen e programeve, të formimit të kualifikimit profesional, afateve të vazhdimit të ushtrimit të profesionit dhe të antarësimit në urdhrin e punonjësit social për individët që nuk kanë formimin dhe kualifikimin profesional minimal. Kjo vjen në kuadër të ligjit e thash për statusin e punonjësit social, ashtu sikur se ju e dini tashmë është ngritur urdhri i punonjësit social, një urdhër i cili do të bëjë të mundur të gjithë veprimtarinë e punonjësve social në Republikën e Shqipërisë, duke siguruar edukimin, informimin në vazhdim të tyre dhe gjithashtu duke siguruar që të gjithë punonjësit social në Republikën e Shqipërisë ta ushtrojnë veprimtarinë e tyre nëpërmjet pra licencimit të që jep ky urdhër. Dhe pikërisht ky vendim që ne morëm sot krijon mundësinë që të krijohet afati kohor dhe periudha e duhur për gjithë kualifikimet e nevojshme të atyre të cilët kanë realizuar ciklin e parë të studimeve apo ciklin e dytë të studimeve, duke krijuar kështu dhe afatet përkatëse, 4 vjeçare dhe 3 vjeçare, pikërisht për të realizuar këto kualifikime brenda të gjithë atyre kritereve që përcaktohen në këtë vendim qeveria. Faleminderit, këto ishin vendimet, nëse ka pyetje. Klesiana Omeri, Klan News. Zonja Ministre, kur është parashikuar që të shkrihet Komiteti i Eksperteve në kushtet kur nuk është parë më e nevojshme marrja e masave edhe për shkak të përmirësimit të situatës dhe apo vazhdojnë mjekët dhe infermierët të marrin bonusin për të cilin qeveria është dotuar se do ta marrin deri në pacientin e fundit me COVID? Faleminderit. Atëherë, përsa i përket Komitetit të Ekspertëve, Komiteti i Ekspertëve jo vetëm që nuk ka plan që të shpërbëhet, por përkundrazi Komiteti i Ekspertëve po ka vijuar, ashtu sikurse ka bërë përgjatë gjithë 2 viteve të pandemisë, të vlerësoj situatën epidemiologjike në vend. Është e vërtet që situata epidemiologjike në vend është paraqitet e qetë, pra nuk kemi një situatë me rritje të rasteve apo një situatë në spitale e cila mund të na sjellë problematika, por duhet ta dim virusi ende vijon. Fakti që ne vijojmë me vaksinimin dhe kemi një rritje të vazhdueshme të përqindjes mbulesës vaksinale, tregon pikërisht për efektet e efikasitetit të vaksinave dhe faktit që qytetarët janë më të mbrojtur, po të mos harojmë që variantet e reja të cilat qarkullojnë edhe në Europë kanë sjell një rritje të rasteve edhe në vendet fqinja dhe sigurisht që Komiteti i Ekspertëve do të vazhdoj punën e ti për të vlerësuar situatën epidemiologjike dhe për të marrë masa për katëse në rastet kur do të kemi një sinjalizim të apo një dinamik të re të situatës epidemiologjike në vend. Sigurisht asnjë nuk e uron këtë gjë, por ne çfarë kemi mësuar është që armiku i padukshëm dhe ky virus është i
i paqëndrueshëm, ashtu sikur se kemi ende shumë të panjohura, ndaj komiteti i ekspertëve do të vijojë punën e tij, qoftë në vlerësimin e situatës, qoftë në marrjen e masave, nëse do të ketë nevojë për marrje masash. Mos harojmë që ne ende kemi disa protokolle të cilat duhet i zbatojmë, të cilat nuk kanë rënë përkundrazi, pavarësisht situatës që të rasteve, ne jemi dhe do të vijojmë të mbetemi në gjendje gatishmërie derisa kjo pandemi të kthehet në një endemi që ende nuk është shpallur dhe që të ketë përsëri masa të tjera të cilat ne duhet që të vendosim pra për të bërë të mundur që të mbrojmë jetën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptar. Për sa i përket bonusit të mjekëve dhe të infermierëve, ashtu sikur se ju e dini, ka një vendim qeverie i cili ka dalë në muajin mars të vitit 2020 që jepte bonusin për gjithë mjekët dhe infermierët përgjatë gjithë periudhës pandemisë, vijon gjithashtu të jepet ky bonus, por me vendimin e qeverisë janarit të 2022-shit, bonus jepet në mënyrë periodike duke justifikuar të gjithë në të gjitha strukturat e vendit për të gjithë volumin e punës apo riskun që kanë versus pra punës që ato bëjnë në strukturat shëndetësore. Duhet të jemi të qartë që përgjatë një periudhe 2 vjeçare janë mbështetur me bonusin e mjekëve dhe të infermierëve, cilët janë përballur në frontin dhe në vijën e parë të luftës kundër COVID-19, më shumë se 4000 mjek, infermier, laborant, punonjës të urgjencës kombëtare, duke mos rreshtur për asnjë moment së mbështeturi ato, jo vetëm në aspektet financiare, por mos harojmë që ne kemi bërë një punë shumë të madhe, qeveria shqiptare ka siguruar mjekëve dhe infermierëve të parë të vaksinohesh në një kohë shumë të shpejtë, në mënyrë që të mbrojnim jetën, shëndetin e tyre të atyre që kujdesen për gjithë popullatën. Ndaj, sigurisht që bonusi do të vijojë aty ku ka struktura të cilat merren pra me pacient me COVID, edhe duke vlerësuar ngarkesën e mjekëve në punë, duke vlerësuar riskun e tyre dhe padyshim duke përmbushur gjithë ato kritere për të cilat shpenzimet publike të gjithë ne përgjigjemi dhe që padyshim do t'i mbështesim mjekët infermierët tanë deri në fund, por duke plotësuar dhe gjithë ato kritere të përcaktuara në gjitha aktet tona rregullatore. Zëmistre, Armen Pire nga 2CNN. Një për e kolegëve tanë kanë gëtë një shqetësim në rritë sociale për munges të të pak të në 4 medikamenteve në spitalin onkologjik pediatrik, sa i përket mungesës e këtyre barnave për fëmijët që marrin kimioterapi. Sa qëndron si shqetësim dhe cilat do të jenë letemi masa që do të merren? Faleminderit. Shumë faleminderit. Unë do të doja të bëja edhe një hyrje pak më të gjerë për sa i përket situatës me barna në të gjithë Republikën e Shqipërisë dhe kur flas këtu flas gjithmonë për sistemin spitalor. Në vit në sistemin ton spitalor shpenzohen më shumë se 4 miliard lek apo rreth 40 milion dollar fonde për mbulimin me barna dhe terapi mjekimi për të gjithë spitalet tona. Vetëm që SUT janë më shumë se 22 milion dollar barna dhe materiali mjekësore që janë vënë në dispozicion për spitalet tona për të gjithë mbulimin me terapi mjekimi. Dua që të garantoj këtu që të gjitha barna dhe alternativat mjekësore përkatëse, sepse edhe në rastet kur ka një furnizimi cili mund vi në një periudhë pak më të vonë, apo edhe me vonesa cilat edhe në situata të tilla mundet që t'jenë të kuptueshme dhe të mirëkuptueshme, ne kemi alternativat mjekimi. Ndërsa për sa i përket shqetësimit të kolegut tuaj, të cilin e kam ndjekur me vëmendje dhe ka patur edhe një përgjigje nga qendra spitalore universitare Nën Tereza, sepse i referohej këtij spitali ose nëse nuk e ka patur do ta ketë në orët në vijim. Në për sa i përket 4 medikamenteve, nuk po ju apërmend për arsye të edhe të mos marrjes së kohës. Aktualisht në këtë spital gjenden këto medikamente dhe ne mund të shkojmë dhe të shikojmë bashkë edhe me kolegun tuaj edhe të verifikojmë në farmacinë qendrore. Dua këtu të them që ne jemi tërësisht angazhuar për të mos patur asnjë mungesë për barna dhe materiale mjekësore në spitalet në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Ka alternativa mjekësore, neve krijojmë kushtet që të kemi marrëveshje kuadër, pra të mos kemi më ato procedura tenderimi të cilat vononin edhe blerjen po edhe furnizimin e vazhdueshëm me barna, pasi vetë marrëveshja kuadër lejon jo vetëm që të kesh facilitet apo lehtësi në projektimin apo planifikimin me barna, po edhe në furnizimin e tyre. Ne kemi krijuar tashmë
ka 4 vite që kemi krijuar këtë mundësi të re, pra për furnizimin nëpërmjet marrëveshjeve kuadër, që janë marrëveshje ku ti je dhe ke lehtësinë pra të planifikosh, por edhe të kërkosh pra në avans të gjithë ato barna që mund të duhen dhe kjo ka sjell një përmirësim shumë të ndjeshëm të furnizimit me barna në vendin tonë. Sigurisht kemi ende shumë për të bërë, kemi shumë për të përmirësuar, kemi shumë për të përmirësuar dhe në aspektet të protokolleve mjekësore që ndjekin edhe vetë mjekët në sistemin tonë spitalor, sepse duhet kuptojnë që barnat gjenerike të cilat gjenden në spital janë gjitha barnat certifikuara, kontrolluara që plotësojnë të gjitha standardet dhe parametrat tona, ndaj neve do të jemi ashtu sikurse kemi qenë akoma më shumë të kujdesshëm në evidentimin e çdo rasti që mund të devijoj nga lista gjenerike, lista e barnave alternative që gjendet në spitalet tona dhe që është pjesë e proceseve të prokurimit barnave sipas legjislacionit ton dhe të cilat garantojnë pikërisht furnizimin e vazhdueshëm me barna dhe terapi mjekësore për të gjithë, përfshirë këtu edhe për fëmijët në spitalin pediatrik në Tiranë. Ka pyetje tjera? Mirë, nëse nuk ka, faleminderit. Përshëndetje, sot në Këshillin e Ministrave ne kemi miratuar një akt të përbujësinë që ka të bëjë me futjen e librit të fermerit. Është një proces administrativ në fakt që ne do ta bëjmë të diktueshëm për fermerët të cilët kanë mundësinë të dalin në treg, pra të cilët prodhojnë për të tregtuar. Arsyeja pse e bëjmë këtë akt dhe e bëjmë të detyrueshëm në përputhje me praktikat më të mira në botë në fakt është për të siguruar gjurmueshmërinë e produktit nga ferma deri në tavolinë, në mënyrë që për konsumatorët tanë ne të kemi një rritje të vëmendjes dhe përkujdesjes ndaj tyre. Është shumë e rëndësishme që të komunikoj se ky proces do të kryhet nëpërmjet një komunikimi mjaft të qartë i udhëhequr nga Autoriteti Kombëtar i Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve, të cilët kanë një trup agronomësh që do të trajnojnë fermerët dhe do të përkujdesen që ata të marrin informacionet e duhur. Ky regjistër, i cili është fare i thjesht, do të mund të plotësohet nga fermerët në mbikëqyrjen e tyre fillimisht, derisa të krijohet një praktik pune, ku ne më pas të kemi mundësinë të dimë eksaktësisht që nga materiali mbjellës, që nga fara, deri në produktin final, se çfarë preparate, çfarë produktesh mbrojtëse të bimës, pra çfarë PMB-s, të cilët duhet jenë sipas listës së miratuar të Ministrisë së Bujqësisë në respekt të standardeve të Bashkimit Evropian, i janë futur bimës. Kështu që me këtë format të ri, ne shkojmë në një respektim mjaft të lartë të standardeve të sigurisë ushqimore, që është dhe themeli i punës që ne si Ministri Bujqësia po bëjmë për të rritur vëmendjen ndaj sigurisë ushqimore në vend. Faleminderit. Përshëndetje, Ermal Qori, Report Televizion. Zonja Ministre, pak ditë më parë ju keni zhvilluar në fakt një takim disa ditë në Berlin, ku jeni takuar edhe me përfaqësues të tjerë, konkretisht ministra nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Ky takim a u konkretizua me ndonjë marrëveshje apo bashkëpunim në një vend tjetër në raport me eksportin vendas? Dhe e dyta, përfitues fermerët, cilët janë përfitues në skemën e naftës, tashmë që vendi po kalon një krizë, a rrezikojnë të reduktohet numri apo është e parashikuar që kjo të jetë deri në fund si procedurë? Pyetjet shumë shkurtra, faleminderit shumë. Nuk në fakt në Berlin isha në platformën e një thirrje që ministri i bujqësisë gjermane kishte bërë për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Ne ishim atje për të diskutuar në fakt në kontekstin e krizës aktuale se çfarë masash vendet kanë marrë në mënyrë që të respektohet maksimalisht hapja e tregjeve. Pra, edhe në takimin e mëparshëm që unë kam bërë me komisionerin e bujqësisë, disa ditë më përpara këtij takimi, e gjithë udhëzimin që ata kanë është që tregjet duhet jenë të hapura në mënyrë që lëvizja e mallrave të jetë e lirë, siç është respektuar këtu 70 vjet tashmë. Prandaj edhe vendet kanë krijuar një lloj varësie importesh ku ata kanë mundësinë të blejnë ato produkte historikisht nga këto vende që kanë epërsi apo avantazhe konkurruese për kultura të caktuara. Ne kemi marrë angazhim dhe sigurisht që këtë gjë ta kryejmë, në Shqipëri në fakt nuk ka asnjë bllokim në tregtimin e produkteve të veta, bujqësore apo blegtorale. Ju e dini që unë kam qëndë në Serbi dhe kemi mundësuar respektimin e kontratave të lidhura nga supermarketet shqiptarë të cilët importojnë produktin e grurit apo të misrit, dhe këto kontrata janë respektuar, më vjen shumë mirë ta them këtë.
kam përshtypjen që dhe ato vende që janë bllokuar pra Serbia apo Shqipërisht, shumë shpejt do ta çlirojë tregtinë e mallrave. Unë shikoj një situatë shumë të qetë edhe në tregjet rajonale dhe më gjerë. Porosia e ministrit gjerman ishte që Shqipëria i ka kryer të gjitha detyrat e saj për sa i takon integrimit, jo vetëm në bujësi, po denarin në politikën e më gjerë për detyrat e integrimit dhe bashkimit evropian, dhe më rendi shumë mirë që të konstatoja dhe ai ta thoshte me zërin e lartë që ne nuk kemi asnjë hezitim më për të hapur negociata dhe konferenca të kryet, çka ishte më pas edhe takimi i kryeministrit me kryeministrin gjerman. Për sa i takon pyetjes në lidhje me mbështetjen ndaj fermerëve për naftën. Ne në fakt e kemi mbyllur skemën kombëtare siç e dini thirrjen në datën 30 mars dhe mund t'ju them me shumë krenari që deri më sot ne kemi bërë gati rreth 1800 karta të naftës ndaj fermerëve, të cilët janë gati, ata marrin një mesazh nga Albania për aplikimin e kryer. Çka do të thotë që 1800 prej tyre dhe ne këtë e kemi kryer në një mënyrë prioritare duke i dhënë vëmendje atyre kulturave që mbillen tani, apo atyre punimeve të mekanizuara që përdoren tani, pra nafta që i duhet fermerëve tani, në mënyrë që të stimulojmë sipërfaqet e prodhimit, sidomos të kulturave që janë aktualisht, flasim misri, patatia, fasulja, punimet pranverore, punimet në sera e kështu me radhë. Kështu që po ecim shumë shpejt, duke prioritizuar sigurisht sipas nevojave aktuale, por natyrisht jemi në kushtet ku kemi ecur më shpejt se sa vitin e kaluar apo se më parë. Ne kemi pasur këtë vit 50.000 rreth 50.000 aplikime, çka është shifra më e lartë që ne kemi pasur ndonjëherë të aplikantëve fermer ndaj institucioneve të që japin subvencionet në qeverinë shqiptare. Kështu që premisa është pozitive, fermerët e besojnë skemën, kanë nevojë për të sigurisht. Edhe tashmë në kushtet ku kostot mund të rriten, kështu që ne kemi detyrën dhe po i qëndrojmë kësaj detyre që të lëvrojmë të fonde sa më shpejt ata. Faleminderit. Armand Pira, CNN. Zonja ministre, kur mund të kemi le të themi të dhënat sa i përket aplikimeve të fermerëve për skemën kombëtare, ku kanë pasur mundësi të aplikojnë mbi 83.000 fermerë sa i përket aplikuesve dhe përfituesve. Dhe një pyetje e dytë duhet ta lidhja pak me konferencën që u zhvillua për marrëveshjen me Bersh. Pati kritika sa i përket bankave të nivelit të dytë për mos një orientim apo reklamim të duhur të këtij programi tek fermerët, pra tek personat fundor. Normalisht këto skema ose këto instrumente financiare nxisin edhe fermerët për të formalizuar, pra që do thotë edhe për ju një lehtësirë për të pasur më shumë fermer të formalizuar. Si do të themi procedohet ose si duhet nxitur edhe bankat e nivelit 2 të cilat e quajnë bujqësinë si një sektor me risk për të nxitur le të themi përthithjen e gjitha granteve pasi deri tani në Mosgaboj janë përthithur 65-70% të fondit nga ajo çfarë bësh. Faleminderit. Faleminderit shumë për pyetjen. Për sa i takon skemës kombëtare, unë përmenda ne kemi mbyllur thirrje me datën 30 dhe më një herë mbas fillojmë shërtimin administrativ, verifikimet në terren për të gjitha masat dhe pastaj fillojmë lëvrimin e fondeve. Siç përmenda janë 1800 fermer të cilët që në këtë moment mund të tërheqin kartat e tyre pranë zyrave të Arebit. Edhe me masat e tjera, po vijojmë njëkohësisht. Ky është një fond buxhetor që digjet brenda vitit dhe unë me krenari mund t'ju them për sa kohë unë merrem me bujqësinë ne nuk kemi pasur asnjë ndjekje të fondeve, as të skemës kombëtare, pra të buxhetit të shtetit, as të fondeve i parë dhe kjo ka qenë një merit shumë e madhe sepse kemi mundur të vëmë administratën në funksion për të lëvruar fondet e fermerit në kohë rekord. Në të njëjtën funksion do të ecim edhe këtë vit. Për sa i takon fondit të Bershit, ne kemi bërë një takim ku ishte presidentja e Berç vet për të firmosur kontratën me një institucion bankar të ri i cili i shtohet këtij fondi garancia, çka do të thotë në fakt ky është një unë s'po përmend këtu për reklam, ky institucion bankar në fakt ka qenë pjesë e fondit garancisë dhe kishte përthitur të gjithë fondin e vënë në dispozicion të këtij institucioni, çka përbënte dhe gati 40% të gjithë fondit në dispozicion. Tani bankat në vetvete kanë portofole të ndryshme, pra kanë dhe ata një mentalitet biznesi apo të bërurit biznes që i qasen bujqësisë ose jo, njëri më shumë, njëri më pak. Ka banka që janë në profil goxha më korporativ, banka që janë në profil shumë më tepër bujqësore. Dhe banka që janë më tepër bujqësore sigurisht kanë mundësinë që ta përthithin fondin në dispozicion shumë më shpejt, siç ka qenë rasti në fjalë. Duke qenë se kjo bank futet tashmë në skem përsëri, gjasat janë që do të jetë shumë aktive për të përçuar produktet e duhura të fermerëve në mënyrë që
të dinë të të shesin në thonjë zakt të produkt. Është detyra jon, patjetër që të bëjmë një punë edhe më të madhe për promovimin e këtyre produkteve, pavarësisht se ky është fond garanci i cili implementohet nga institucionet financiare bankare, ku më parë kanë qenë dhe fondet të mikrokredis. Banka natyrisht dhe tirja edhe ministres Kumbaro dhe imja ka qenë që ne bankat i duam shumë aktive në kreditimin e bujqësisë. Ne kemi aktualisht shumë bujqë shumë të mda suksesi ku ata kam përdorë në përmjet fondeve të bashkimit Europian, pra kanë kontrata me investime që përsa kohë kalojnë procesin e shqyrtimit administrativ të këtyre kriterëve që janë deri diku të shtrënguara, nuk ka asnjë arsye pse këto kontrata të mund të mos financohen nëpërmjet fondit të garancisë, çka dhe ka ndodhur dhe ne po shohim një përmirësim në këtë drejtim. Ka shumë më tepër hapësirë për të kredituar bujqësinë, ka shumë më tepër nevojë për të kredituar bujqësinë dhe unë bëj gjithnjë sa herë ka mundësi një thirrje drejtuar bankave dhe institucioneve financiare për të kredituar bujqësinë më lehtëshëm, më mirë, të shpjegojnë më thjesht për fermerët normat edhe produktet e tyre. Natyrisht, ne kemi detyrën në zyrat e agropikës apo zyrat e informimit bujqësor, në zyrat e arebeve që të kryejmë këtë punë dhe kemi marrë angazhim për këtë. Faleminderit shumë.